Në këto momente do flasim pak për atë sondazh të radhës që ka publikuar Report Televizion dhe Instituti Piepoli një natë më parë, duke u ndalur padyshim disa bashki të rëndësishme, siç është Lezhë, Elbasani dhe duke vijuar edhe me kryeqytetin. Kam në studio dhe analistën e minjor Bisilda Gjikondi. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Ndërkohë pas pak do kemi edhe gazetarin, kryedaktorin e Gazetës Standard, Gëzim Saliu, e kemi, njofton regjia. Gëzim, të përshëndes, faleminderit. Përshëndetje, Arbër, kënaqësi. Dhe një kondi përfiloj me ju, m'jep një koment, pas te duhet të kaloj edhe të Gëzimi për hapjen e fushatës nga ana e Partisë Demokratike. Për Tiranën gjithmonë. Po, unë kam thënë disa herë në fakt që Partisë Demokratike, krahu të saj zyrtar, i takon me Rita për qëndresën që po bën në këtë realitet të politikës shqiptare dhe sidomos për të shkëputur të djathën shqiptare nga berishizmi. Dhe mendoj që kjo është gjëja kryesore. Patjetër që hapja e fushatës nuk mund të jetë entuziaste, nuk mund të bëhet në ambiente të hapura, siç mendoj që edhe në atë lloj hapje fushateje që duket si formale, ne kuptojmë indirekt krizën e madhe që po kalon ajo dhe brenda radhëve të saj. Për shembull, po të shikosh numrin 2 të kësaj partie që i bie tjetë zoti Gazbardhi, promovoi këshilltarët e bashkisë, emrat e këshilltarëve për bashkinë Tiranë në rrjetet sociale në fakt. Po, në rrjetet sociale, por nuk ka thënë çerek fjale për kandidatin për kryetar bashkie. Të njëjtën gjë ka bërë dhe zonja Tabaku, çka tregon që si gjithmonë forcat politike dihet që kanë në gjirin e tyre figura pragmatiste, të cilët janë gjithmonë nga shkon pushteti dhe nga do ndahet felat e pushtetit, por kjo e Partisë Demokratike e shumë do me thënë, sepse është një moment decisiv për të ndarë nga e kaluara. Dhe pikërish figurat të tila të cilat janë hequr si qëndrestar kundër berishizmin të Partisë Demokratike, pikërish tani përpiqet që të mbajnë një dorë në baklava, një dorë në vani, kur thot populli. Dhe duke e dëmtuar më shumë, unë do doja më mirë njërës që pozicionojnë qartë që unë jam këtu edhe ky jam unë, se ca personaje që rrinë gjoja në njërin krah, po bëjnë duvane e krahu tjetër. Dhe mua kjo asnjëherë nuk më ka pëlqyer. Mendoj që zoti Bardhi dhe zonja Tabaku dhe figura tjera Partisë Demokratike, pasi ne kemi parë që zonja Pampuri, Krishnik Shollaku, janë të përcaktuar figurat që po bëjnë si rezistentët ose qëndrestarët e krahut zyrtar të Partisë Demokratike, kanë qenë të qartë dhe të kthjellët në pozicionimin e tyre. Kurse personat që përmenda më sipër, e them vërtet, në radhë të parë dëmtojnë imazhin e tyre, dinjitetin e tyre politik, pastaj patjetër që dëmtojnë edhe Partinë Demokratike të Ali Bejt, ku ata bëjnë sikur janë. Mund të ketë një pak të heshtur ndoshta me zotin Berisha, apo nuk e shikoni? Patjetër, patjetër që ka, por që ka momenti që ata nuk shprehen fare për kandidaturën e krahut Ali Bejt për kryetar bashkisë së Tiranës. Si e them edhe një herë, ka disa momente në jetë, ka disa betejë, ka disa situata që nuk është e thënë që ti je fitimtar, por ti krijon një premis, krijon një mesaj për t'i treguar të gjithve rezistencën, sidomos për bal një krau agresiv dhe regresiv si që është ai i Berishës dhe Metës. Edhe thjesht për kaq, Ali Bejt dhe kraut që ai drejton, i hiqet kapelja për rezistencën, sepse nuk ka hikur ky nga PD-ja. Nga PD-ja ka dal Berisha me gjithë grupin e personave të tjerë, që për poshtrimin e tij më të madh politik, tashmë nuk ka as emrin në fletë votimi, po do jetë një vartës i Ilir Metës. Po që ka është fletë në votimit, që sot e tutje, që kur është edhe vullosur si verdikt, Berisha është një vartës i Ilir Metës. Prandaj po them që këto momente decizive për të shpëtuar të djathën shqiptare, për të shpëtuar zyrtarisht të djathën shqiptare, i vlen shumë më shumë se sa gjoja të synojnë për të fituar ose për të ashtu. Donë, ata kanë fituar gjatë, thjesht me rezistencën që ka bërë dhe thjesht me mbijetesin që për japin PD zyrtare. Do e kaloj pak edhe të Saliu, Gëzim,
Ti e ke ndjekur dhe hapjen e fushatës nga Zoti Alibeja dhe nga Zoti Beko, por gjithashtu edhe Zoti Perzoga e të tjerë personalitetet që kanë folur. Mi e mi komend për këtë dhe për këtë qëndrim pak po e quaj këshu me dy porta të Zotit Bardhi. Mirë, me sa shof ka një problem teknik edhe kolegu Saliu, por do vjoj edhe pak bisedën me Zonjë Gjikondi për të kaluar në pas edhe të sondajet e Piepolit. Si shikon të qasje që kanë këta deputet Zonjë Gjikondi? Beson që se dojtë një rezultat negativ i Partisë Demokratike, do shkojmë për sërit e Zoti Berisha, pra po dorzojnë një farë mënyre? Apo është edhe herë të themi? Unë them edhe herë, dosha edhe mënyra e drejt për drejt si komunikoj, unë mendoj që ata kanë shkuar tashmë ke Zoti Berisha. Nuk të bën të shkuar, të shkosh, të bires tash këta e ndimojnë më shumë se ata që janë vërtet në kratë Berishës. Këta ndimojnë më shumë Berishën dhe dëmtojnë më shumë Partinë Demokratike Zyrtare, Alibejan. Ma është për të ardhur keq, sepse Gazmend Bardhi bënte si një krah radikal i Partisë Demokratike. Mos harojmë performancën e tij në Elbasan, ku u vra edhe një nga mbështetësit e së majtës. Që ka qenë bires një nga personat gjëja më të strukturuar, më agresiv në rrisht të parë, do nga Zbardi, nuk është se është një figur paqësore e tërhequr, mediokre. Ai përpiqet gjithmonë të promovoj veten, të bie në sy, të bëj si agresiv, të bëj si kur është në rresht të parë të rezistencë dhe të organizimit, dhe pikërisht tani kur i takon të pozicionohet qartas me krahun progresist, jo fitimtar, e them dhe njëherë, sa asnjëherë nuk fiton njëri që herën e parë, rëndësi ka të shpëtosh fytyrën, pastaj të vazhdosh në betejat të tjera, të shpëtosh fytyrën, të shpëtosh moralin, por e rithem, ka shumë personazhe në politikën shqiptare, gati 90% e tyre, që janë në politikë për pragmatizëm dhe për pazare. Mos përjashtojmë dhe faktin që nuk janë vetëm pragmatizëm, po ka dhe krau i Berishës dhe Imetës baci një krau agresiv, konfliktual, kërcenus. Ne dim që shumë ish kryetar bashkisht që u propozua nga Alibejaj, janë tërhequr vetëm në sajt të presioneve dhe të kërcenimeve, deri dhe me jetë. Dhe nuk do çuditesha fare që fijet e politikës, ku lidhen të gjithë me njëri tjetrin me interesa, të tërhiqen në një moment caktuar nga Berisha për t'i pozicionuar aty ku ai do. Ka që e han presionin, sepse varet ku e ka ngrënë një luktëtor në jetën e tyre, ka që nuk e han presionin sepse marrëdhënien e ka me të ardhmen. Ka shumë, donë, është një rast shumë i njohur në politikën shqiptare, kjo e Zotit Bardhi. Në këtë kaloj te Saliu, e kam edhe Gzim Saliun. Gzim, mi jep një koment në lidhje me hapjen e fushatës që ka bërë Partia Demokratike për Tiranën, edhe dua edhe një tjetër koment për këtë qasje të Zotit Bardhi që ka rënë në sy në rrjetet sociale duke mos thënë asnjë gjë për kandidatin që ata kanë për Tiranë. Arër, sa i përket nisjes së fushatës nga ana e Partisë Demokratike, pra asaj Partisë Demokratike zyrtare, do të thotë, që thotë si partia që ka hulën e që mban drejtat ligjore, ishte një hapje disi e zbedë, do të thotë unë, me një pjesëmarrje konsiderueshme duke marrë parasysh takimet që janë zhvilluar më parë nga kjo parti, ku pjesëmarrja ka qenë tepër e ulët për flënë për dëshiruar, ndërsa aty duket ka pasur një angazhim më tej për t'i treguar qytetarëve që ka një farë mbështetje. Por, ajo që bura re gjatë gjithë mbajtjes së hapjes së fushatës dhe fjalimeve që mbajtë personazhet aty, ishte fakti se më shumë u fol për Sali Berishën dhe Foltoren, se sa u fol realisht për atë që duhet ishte kundërshtari i Partisë Demokratike, si që është Edi Rama dhe Majorancës Socialiste. Në fjalimin e ti si kandidati Zoti Beko, ashtu edhe kryetari komanduar i Partisë Demokratike, si sot Zoti Alibej, u morën më gjatë në Berishën, folën për korupcionin e shkuarës, folën për problemet që ka sjella i brenda PD-s, dhe nuk u morën as pak, do thoja shumë pak nëse do flisim në përqindje, 80% ishin për kundër Sali Berishës dhe Foltores, dhe vetëm 20% u morën me problemet reale të Tiranës, Zoti Beko dhe mënyra se si do të arrihet tek zgjidhja atyre. E dyta, ajo që fash në dyshim, ishte mënyra se si u transmetua programi sa i përket zgjidhjeve që mund të sjelli Partia Demokratike për kryeqytetin. Programi më duk i cekët, i vakët, me propozime të miratuara shpejt dhe sa për të thënë, për të qenë në garë me dy kandidatet e tjerë, të cilët realisht
janë shumë larg dhe nuk flitet në gar midis Zotit Këlliçi, Velia edhe Zotit. Mirë, do futemi te sondazhi, po ndalemi pak këtu, më jep edhe një koment për Zotin Bardhi për të kaluar pas se sondazhi. Tani, sa i përket Zotit Bardhi dhe qëndrimin, e kemi seruar dhe më parë dhe është diskutuar fort që në mbledhjen e fundit kur kanë dalë emrat, dy prej deputetëve të cilët ka kërkuar një hap pas dhe një dialog të fundit me Palën për mos nxjerr kandidatë për të qenë mbështetës të kandidatëve kryesor të primareve kanë qenë Zoti Bardhi dhe kryesisht zonja Tabaku, e cila sipas meje ju po theksoni studion zonin Bardhi, por më refraktarin qëndrimet e saj ka qenë zonja Tabaku, e cila nuk mori as pjesë në takimin e fundit që u hap fushata e Partisë Demokratike. Si pasaj, qëndrimet kanë qenë tashpa dhe në njërë që të sjellni një bashkëpunim për mos të sjellë të dëmë për qarën e të zjetë. Nërsa Zotin Bardhi e shikojë qëndrim të fort dhe besoj se ka të bëj edhe jo që thoni ju, pra interesa personale, interesa individuale, por nga në tjede shikojë dhe një kundërshti që kanë pasur palët sa i përket kandidatëve. Me sa di, Zoti Bardhi nuk ka qenë dakord për kandidimin e Zotit Beko në Tiranë dhe për një pjesë të tjetër kandidatëve që janë propozuar nga grupimi i Zotit Alibeaj, dhe kështu kundërshtia dhe prandaj dhe mbështetja Zotit Bardhi ka qenë publikisht vetëm për antarët e Këshillit Bashkiak për të treguar Zotit Alibeaj që këtu jam dhe unë, dhe me sa duket ky dualizëm mes palëve ka vazhduar për gjatë gjithë këtij viti. Ne kujtojmë që sa herë Zoti Alibeaj fliste për një çështje apo diskutonte, gjithmonë do të kishte edhe një qendrim pas nga Zoti Bardhi. Ndoshta dualiteti për të marrë kryesimin asaj që cilësohet si Partia Demokratike e Vulës mund të jetë midis të dyve dhe kjo ka sjellë atë kulminancën e debatit mes palëve në zgjedhjen e kandidatëve ku Zoti Bardhi ndoshta ka ndarë kandidatët që mund të vinin si propozim i tij. Dhe qartësisht duket se Zoti Bardhi nuk e mbështet as pak kandidaturën e Zotit Beko në Tiranë. Ndërkohë, për ta përmbyllur, gjithsesi, duke që Zoti Berisha përsëri ka përçarë pjesën e Zotit Basha në një farë mënyrë. Pra, deputetë që bëjnë llogari edhe pse jemi në kulmin e fushatës, ndoshta duhet dilnin në terren. Mos harojmë që të gjithë Partia Demokratike ose shumë personazhe të Partisë Demokratike janë krijesa të Berishës dhe të familjes Berishës. Edhe prandaj thash dhe qëpar që shpeshherë këto fije Berisha i tërheq kur intereson pikërisht të përçarë, sepse nuk është qëllimi kryesor, prandaj është shumë hipokrizi kjo ideja që Gjoja është interesi, Gjoja Bardhi ka interesin të bashkohet partia. Berisha është i pari dhe i fundit person që nuk pranon bashkimin Partisë Demokratike. Berishës i intereson që Partia Demokratike të jetë në një krizë permanente, via ndarse dhe jo via ndarse, por humnera ndarse, mes Partisë Demokratike të Alibeajt dhe krau të Berishës, që tani ka kryetari Ilir Metën, është non grata e Berishës, është interesi ti personal. Është një vijë ndarse që Alibeaj nuk e kalon për asnjë arsye, sepse ai ka thënë dhe gjatë gjithkohës e thotë që vizioni i tij është një parti demokratike me vështrim nga Amerika, me një marrëdhënie të shëndetshme me Amerikën dhe me gjithë Evropën. Ndërkohë Berisha, ne kemi parë dhe kemi dëgjuar gjithë fjalimet e tij të fundme, nuk godet dot presidentin Biden, por godet më këmë se në Zotit Biden në Shqipëri që është ambasadorja. Gjatë gjithë kohës, ne kemi parë një fjalor vulgar, akuza vulgare, dhe që aty duket se çfarë ideje dhe filozofie ka Berisha për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ajo është viandarse, nuk është se ata po ndahen për parimeta, për formulat e ekonomisat, pensioneve, do në kanë probleme të së djathës shqiptare, se si do i zgjidhin. Problemi të tyre është i qartë. Berisha është personi që ka ndarë Partinë Demokratike dhe intereson të ambajtë të tilë, pas i ka bërë kurban për interesin e ti. Në rrasë se këta bashkojnë me Berishën, këta do i dalin dhe këta kundër Amerikës. Në nuk ka ekuivok kjo ftesë që i bën Berisha krahut Alibeajt. Prandaj edhe këto të Zotit Bardhi mund t'ia jap në një njeriu naiv, por kush e njeh sadopak politikën shqiptare e di shumë mirë që patjetër që nuk mund të thuash i po fshihet mbrapa dëshirës për të bashkuar Partinë Demokratike, se nuk është Zoti Bardhi nga ata të thekurit e bashkimit edhe të harmonisë të parti. Ai patjetër që ai dhe zonja Tabaku din arsyet e tyre personale, private, për arsye pse nuk mbështetin kandidaturën e Partisë Demokratike për kryetar bashkie. Dhe kjo tjetra, më falë që po zgjatem pak, dhe kjo ideja që
nuk ishin dakord që të vije i Zoti Beko, prandaj nuk e mbështesin, edhe kjo bie dhe shumë naive, sepse e rithem dhe njëherë, çdo shqiptar nga Konispolin Vermosh e di shumë mirë që nuk është Zoti Beko një kandidatur me një potencial të lartë për fituar për kryetar bashkie, po ka disa momente historike të një partie politike, të një vendi, të një lufte, të një betaje, kur ty mjafton që të marrësh pjesë në atë betejë për të ngritur flamurin, për treguar rezistencë, për treguar moral, që për atë gjë merr pjesë në atë histori. Nuk është puna se hyri Tabaku, a hyri Beko, a hyri Bardhi për kryetar bashkie. Rëndësi ka që ti jesh prezent për treguar rezistencë. Nuk do të kaloj edhe tek sondazhi i publikuar nga Report Televizion një natë më parë, Piepoli në bashkëpunim, por të parë pak ndalemi fillimisht te Tirana, te kryeqyteti, meqense futëm menjëherë te betejë më e rëndësishme e vendit për zgjedhjet lokale të 14 majit, duhet të ndjekim pak edhe renditjen se si janë renditur kandidatët, por nga ajo që kemi parë një natë më parë, kemi një qëndrueshmëri po e quaj kështu të Zotit Veliaj në përqindje, ka një rënje të lehtë si të koalicionit bashkë fitoi me kandidatin e tyre Belin Kılıçin, por gjithashtu ka dhe një rënje të lehtë me 1% të Partisë Demokratike. Po shkojmë njëherë te Gëzimi. Fillimisht Gëzimi jep një koment në lidhje me këto të rdhëna të fundit, ku me sa duket, ja i kemi edhe në ekran, Zoti Veliaj është 47 deri në 51%, ndërsa ka 48 deri në 52%, pra ka një rritje me 1%, ka një rënje po me 1% të Zotit Beko nga java e kaluar, Zoti Kılıçi ka një rënje gjithashtu me 1%, ndërsa Zoja Përnaska ka një rritje me 0.2%, Ardin Qori deri 1-2%, pra një rritje edhe Zoti Qori, ndërsa Marko Dajti nga Partia Komuniste është pothuajse stabil me javën e kaluar. Gëzim, fjala për ty. Armër, si që shikoj unë nga rënë Tiranës, pa dyshim, misja dhe vazhdimësia e saj nga ku kemi ardhë dhe ku po shkojmë, besoj se realisht kësaj radhe nuk kemi një garë fiktive apo më një garë me një kandidat i cili mund të sjell aq lehtësi Zotit Veliaj për ta fituar zgjedhjet vendore dhe për të rikonfirmuar si kandidat. Se e them këtë? Zoti Kılıçi është një personazh i Partisë Demokratike i cili realisht është një ndër paktat personazhe që Zoti Berisha mund zgjidhte brenda oborit të tij për një personazh pa dosje korruptive, një personazh i cili ka mbështetjen e të rinjve, një personazh që mbi të gjitha e njeh Tiranën dhe prandaj thash pak më parë doja ndryja por nuk e pata mundësinë që debati midis për te pa dyshim interesave personale që ka Zoti Bardhi e Zoti Tjali Bej për drejtimin e personave ka qenë dhe për emrin, sepse nuk mund të vesh një kandidaturë si Zoti Beko, kur e di shumë që do humbësh me cilin kandidat, po e mia do të ishte që Partia Demokratike në Tiranë përfaqësoj me kandidat që e njeh Tiranë. Zoti Beko është një njerëz që e njeh mjaft mirë a strukturën vendore, pushtetin vendor, por nuk njeh Tiranë, njeh gjirokastën, do të ishte një kandidat i shkëlqyer për gjirokastën, por një kandidat për Tiranë Tiranë është palitur. Prandaj se këtu ka qenë një debat i madh se mund të ishte një kandidat shumë herë më mirë nga brenda radhës së Partisë Demokratike për një kandidat për Tiranë. Duke u rikthyer te gara, besoj se Belin Kılıçi në vazhdim mund të rekuperojë sepse janë dy premtime të rëndësishme të tij. Premtimi i fundit që është zbuluar sot është ai për nënkalimin, të cilin Zoti Velia e ka thënë që nuk mund të bëhet, por siç duket edhe nga pamja nuk ishte aq i vështirë për të bërë dhe për të arritur një frymarrje për qytetin, sepse siç e dimë të gjithë, trafiku është një ndër çarjet e kokës më të mëdha të Mirë, s'kemi shumë kohë Gzim për të ndalur gjatë. Se kemi vetëm 5 minuta kohë, prandaj. Për kaluar pak të zonën Gjikondi, më jepni. Po, se të kemi pak dhe me shkëputje, ndoshta. Po. Nuk e di, zonë Gjikon, më jep një koment për kryeqytetin. Për kryeqytetin kam vetë një koment që është e trisht të mendosh që premtimet si Sudja në 97-ën për autobusin Falas, kur këto premtime mund t'i bënte një emajt radikale Biles, po jo një i djath, por gjithmonë e djatha shqiptare luan me mashtrimin dhe me hiperbolizimin, përpiqet gjoja duke prekur xhepat e shqiptarëve, gjoja për biletat e autobusit, kërkon që ty prish mendjen gjëja të marr votën. Kjo është shumë e shëmtuar, mendoj unë, sepse ti mund të arrish të bësh autobuza falas kur je në një shtet që ke standarde të Danimarkës, ose kur je në një shtet që i ke autobuzat dhe transportin urban vërtet të një standardi të lartë dhe
e ke të gjithë rrjetin e transportit urban e ke të mirë administruar. Por këto janë ata me sa shikoj un, krau i Berishës dhe Emetës, përpiqen të ofendojnë prapë shqiptarët me premtimet që bëjnë. Do thonë, ti trajtojnë si njerëz instiktiv. Do kemi kohë për premtimet. E bëjnë vetëm për xhepin. Të dhënat e sondazhit, s'kemi shumë kohë. Nuk besoj se unë mendoj që zoti Kulliçi do vazhdojë të bjerë, pavarësisht se nëse kemi parë ai është i sfumuar në fushat, është në rrjeshtin e dytë të fushatës, në rrjeshtin e parë është zonja Kryemadhe dhe zoti Berisha. Nuk është Kulliçi imazhi dhe fytyra e fushatës të këtij krau politik në Tiranë. Nuk e mban dot ai atë pesh. Më vjen keq kur thonë që është i zgjedhur i Berishës. Jo, ai është i zgjedhur i Ilirmetës. E din të gjithë që ai ka qenë propozimi dhe mbështetja maksimale e familjes Meta Kryemadhe. I nuk ka qenë dëshira e Berishës. Po e rithem që Berisha po heq vallën e Metës, është vartës i Metës, do përdor vëzhgusit e Metës, antarët e komisioneve zgjedhore të Metës, don vulën. Gjithçka, don Berisha është një fantazëm. Po bashkë me Metën, po të shikosh me qetësi dhe me kujdes, nuk të thon asgjë për realitetin që ka Shqipëria dhe për të ardhmen që ka Shqipëria. Jam e bindur që sondazhi që ka të bëjë me krahun e Metës dhe Berishës do vazhdoj të bjerë, pavarësisht propozimeve bombastike që ata mund të bëjnë. Duhet kaloj pak tek Lezhë dhe Elbasani. Në Lezhë në fakt ishte një surprizë pasi rezulton fituese dhe kandidati i Partisë Socialiste Pieri Ndreu, ndërsa në Elbasan deri diku pritej që zoti Llatia të ishte në avantaj. Ne kemi pak të dyja sondazhet për t'i komentuar, pasi jemi në minutat e fundit. Zoti Ndreu ka një avantaj me, mos gabojem, 12%, 9% është më i vogli, nërsa më i larti është diku tek 19%, pra një avantaj i konsiderushëm do ta konsideroja. Po, unë e kam ndjekur në fakt, edhe Pieri Ndreu është nga kryebashkiakët më suksesshëm në Shqipëri për Partinë Socialiste. Në rast se do të shikosh ndryshimet e një bashkie, mjafton të kalosh aty, po të shkosh për Shkodrën, mund të kthesh dhe në Lezhë ta shikosh, i vërtet që nga basenat e lumit Drin ose imazhi i qytetit, i pallateve, lulishtet e të gjitha, vërtet është i ndjeshëm ndryshimi i Lezhës. Dhe të mendosh që Lezhë gjithmonë ka qenë një bastion më shumë i së djathtës, ose ndonjëherë i ka qenë edhe i Partisë Socialiste, kur mbështetet nga e djathtë, më fal, i Partisë Lëvizje Socialiste për Integrim, kur është mbështetur nga e djathta, ti shikon që në përgjithësi, në shumicën e rasteve, kandidatët për kryetar bashkie, kur janë në mandat të dytë, ka një rënje të lehtë, sepse dihet që pushtetit konsumon. Kjo nuk po ndodh me zotin Pieri Ndreu, ai është nga ai qytet, nga ai zonë, familja e tij është një familje me emër në atë qytet, dhe ndoshta besimi që i ka dhënë qyteti e ka justifikuar. Dhe unë kështu e lexoj, sepse shikoj që bles me duket sikur Pieri Ndreu ka më shumë vota se sa Partia Socialiste Lezhës. Jemi duke diskutuar në fakt në këto momente për Elbasanin, ndjekim pak si ka qenë edhe votimi që kanë bërë qytetarët në sondazhin e publikuar një natë më parë, për ta diskutuar dhe për ta mbyllur në lidhje me sondazhin e kësaj jave me zonjën Gjikondi, të cilën e kam edhe në studio. Ndjekim pak edhe përqindjen, por ka qenë një përqindje lartë e zotit Llatia krahasuar me zotin Boçi. Si e shikoni zonjën Gjikondi? Unë ndryshe nga Lezhë në fakt, mendoj që në Elbasan është Partia Socialiste e fortë, por jo kandidati i kësaj partie. Donë nuk kam ndjesinë ose nuk kam informacionin që zoti Llatia të ketë qenë në një kryebashkiak me performancë të spikatur. Ndoshta ka ditur të ruaj ekuilibrat ose mbështetet nga partia ose nga personazhet caktuar të Partisë Socialiste, por nuk vëre në ndryshim thelbësor dhe cilësor në Elbasan, në investimet në Elbasan, mund të kesh vetëm një dy fasada të Unazës, bulevardi Zogu Park, ku shkon për në Korçë, por brenda në Elbasan nuk ndjehet në një frymë e re dhe në një vizion i ri, për më tepër që zoti Llatia është një djalë i ri në moshë. Nuk kam parë të ketë lënë gjurmë, të ketë lënë shenjë. Ndaj mendoj, kurse Boçi patjetër që është një kandidaturë e fortë, por ai ka të kundërtën e Llatias. Do thonë ai mund të jetë kandidaturë e fortë, por mbështetet nga një parti e dobët. Një aleancë e dobët. Zonjë Gjikondi, faleminderit që ishit në Studio Live. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit.